Og, ago, agim. Jo, et ni svo ljudaš, Nino Kolaučkuri. Para me në të shpistame, për një avu më dhanë të plaki. Më ndrumë me Nikoli. Ata të nuk ja krytë. Nuk të më më jetë. E ke arru me bu nona. Nona! Kur të të nëja bojnë veç vetit? Moj tata, kalëson ku është? Os po moj, ka ta që të shtu. Që me shtu, jepi. Kumëri që shtu, jepi. Mëri moj e se... O më s'me po që të kom që ka të. O që që po po këthe jetë për mas. Jepi e mirë. U të donë. U po i kjesë. Të u që. Ajde, ajde.